ndjej këtu para jush peshën e nderit të veçantë që ta paraqes propozimin për kandidatin e lëvizjes vetëvendosje që do të jetë kryeministër i ardhshëm i Republikës Kosovës. Ai është simboli i vetëvendosjes. Aktivisti ynë më i dalluar që sundal kur. Shoku ynë i përkushtuar që nuk dëbraktis kur, sepse asnjëherë nuk e lëshën kauzën. Deputeti i shkëlqyshëm, veprimtari i palodhshëm, po jetojmë një moment definues për të ardhmen dhe historinë tonë. Vendi ynë është në krizë. Gati 1/3 e popullsisë janë pa punë. Qindra mijë qytetarë kanë lëshuar vendin në 5 vitet e fundit. Policia, prokuroria, gjykatat e institucionet e pavarura janë kapur nga një band të paditurish që njohin vetëm përfitimin personal. Borxhion publik po rritet me shpejtësi për shkak të papërgjegjësisë fiskale. Investimet e huaja kur s'kanë qenë më të ulta për shkak të mungesës së sundimit të ligjit. Prokurimi publik është kthyer në një sektor ku politikanët pasurohen shpejt e shumë, duke vjedhur në secilin tender e secilin cent. Institucionet publike janë mbushur me familjar pa merit e në baza partijake, duke rënuar administratën publike. Presidenti i Kosovës dhe partia e tij, të cilën ai ende realisht e udhëheq, e kanë humbur rrugën në vorr duke falur tokë e duke na sjell Serbin brenda. Ne na duhet një ardhme ku investojmë në energji e cila nuk ndohet ambientin e vret fëmijët tonë, por jep energji bizneseve e fabrikave që punësojnë. Një ardhme ku askush nuk vdes në spital për mungesë të ilaçeve. Një ardhme ku puna zgjat 8 orë në ditë me sigurim shëndetësor, me kontratë të punës e me përkujdesje nga shteti. Një ardhme ku punëtori më në fund i fiton të drejtët e tij, sepse me vetëvendosjen në qeveri, asnjë punëtor nuk do të trajtohet si objekt i punës, por si qytetar punëtor, të cilit duhet i respektohen të drejtat e digniteti i tij. Një ardhme ku shteti garanton për cilësinë e ushqimit që e blejmë çdo ditë, pa frikën se do të helmohemi. Një ardhme ku ata që vjedhin dogana duke futur ushqim të pakontrolluar që sëmurin qytetarët, ata që mashtrojnë me naftë duke vjedhur qytetarët, ata që kontrabandojnë ilaçe e ata që i amnestojnë kriminalet, ata që vjedhin në tender, që krijojnë pasuri të pashpjegueshme përmes pushtetit, e ata që bëjnë evazion fiskal, më në fund dalin para drejtësisë dhe fillon çlirimi i shtetit kop. Një ardhme ku mësuesi, i cili ka punuar tër jetën duke edukuar brezat e tër, më në fund pensionohet me dinjitet sepse vetëvendosja do të ofroj shërbime. Një ardhme ku rrisim cilësinë e edukimit në mënyrë që secili që merr një diplomë të ketë të sigurt një vend pune.